Opozita akuzoi qeverinë se nuk po bën transparencën e zbatimit të kontratës së firmosur mes Ministrisë së Ekonomisë dhe kompanive fituese për ndërtimin e hidrocentralit në Kaskadën e Devollit. Në seancën kuvendore ku u miratua kalimi 50% të aksioneve nga kompania austriake EVN te kompania Statkraft, deputeti Erjon Braçe shprehu shqetësimin për shkeljen e një sër kushtesh të vendosura në kontratën koncesionare. Që nuk ka transparencë në gjithë të që pëndodhë. Ne pyetëm për respektimin e afateve dhe ju thoni fatë. Afatet janë respektuar. Ndërkohë që ne nuk na rezulton që afatet janë respektuar. Natyrisht që unë ju kërkova të dhëna për garancinë, siç është vendosur në kontratë. Dhe ju thoni që është zbatuar ligji dhe parat janë institucione. Pa thënë se në cilin institucion janë depozituar ato para. Duke i konsideruar demagogji politike deklaratat e socialistit Braçe, Ministri i Ekonomisë Edmond Hagjinasto deklaroi se janë respektuar të gjitha afatet kohore për zbatimin e këtij projekti. Pra të gjithë afatet janë siç janë parashikuara. Përsëri po manipuloni me garancinë. Ju thash është në institucionin që duhet të jetë. Garancia është në atë institucion dhe institucioni që mban garancinë është banka. Dhe kjo garanci rinovohet çdo vit siç është rinovuar. Prandaj mos manipuloni. Një tjetër shqetësim i deputetit socialist lidhej edhe me respektimin e treguesve kyç të kontratës koncesionare, për të cilat tha se në draftin e paraqitur këtë të njëjtën në kuvend, disa prej tyre kanë ndryshuar. E pyeta ministrin që ka apo nuk ka devijim nga treguesit kyç koncesionit me të cilat është bërë tenderi. Ka zoti ministër devijim? Ka, se tenderi është ka qenë pikë kyçe e tenderit, fuqia instaluar 319 mega. Më fal. 319 mega. Në tender është konkuruar me 319 mega, zotri. Marveshjen e kene nënshkruar me 319 plus minus 20 dhe ke devijim nga kriteret e tenderit. Të gjithë kushtet e kontratës koncesionare janë respektuar. Kontrata, përsa i takojnë fuqisë instaluar, ka qenë shumë e qartë, plus minus 20% dhe vlera që është aktualisht sot me amendimin është brenda këtyre parametrave. Vetëm pa kohë më parë, krejt papritur, kompania austriake EVN ka deklaruar se është tërhequr nga projekti, duke i jashitur 50% të aksioneve të saj kompanisë norvegjeze Statkraft, që tani do të jetë pronari i vetëm i hidrocentraleve që pritën të ndërtohen në Kaskadën e Devollit.